do të bëhet pas pak qasësh promovimi i librit dhe filmit dokumentar për aktivitetin e ansamblit këngëve dhe valleve Gurra nga Gjilani në periudhën 1992 2000 disa inserte mas vitit 2000. Studius i folklorit, e folklorit në skemë. Të nderuar veprimtar e intelektual të Gjilanit, Moravës, Karadakut, dhe të visët të tjera, të nderuar pjesëtar të ansamblit këngëve të valleve Gurra Gjilan, këtë fjalë time të rastit për librin e autorit Dr. Fatmir Hysen Selimi, me titull Ansambli i këngëve dhe i valleve Gurra Gjilan, që në fillim dua të them se kjo është ditë e veçantë për këtë ansambël. Ansambël shumë i njohur i folklorit ton burimor, ansambël pra i njohur i këngëve dhe i valleve, dhe ansambël që radhitet ndër më të mirët që i kemi. Autori, Dr. Fatmir Selimi, ka pasur mjaft punë të madhe për shkruar këtë vepër, kushtuar punës e këtij ansambli, fituar si shumë çmime dhe festivale kombëtare dhe ndërkombëtare të këngëve dhe të valleve. Prandaj, autorin e përgëzoi për punën e kryer me shumë përkushtim, sepse ansambli i këngëve dhe i valleve Gurra përfaqëson një nga vlerat tona më të çmuara tek i krahu pra të viseve tona etnike. Ky ansambël mund të them se dhe ka pasur fatin që të përvjetorin e vetë, të ketë një monografi për punën e zellshme, për përpjekjet për ruajtjen e vlerave etnokulturore, për rezultatet që janë për lakmi edhe për shumë ansamble të tjera. Dhe në fund, autori Dr. Fatmir Hysen Selimi mund të them se mund të jetë shembull për të tjere, për hartimin e monografive të ngjashme, të cilat na mungojnë dhe janë jo vetëm të nevojshme, por edhe domosdoshme për kultivimin e traditës sonë me vlera të mëdha të shkallës ballkanike dhe evropiane, sepse përveç vlerave të larta artistike e kanë mbajtur gjallë shpirtin e liridashës dhe i kanë frymzuar përpjekjet për shirim e për bashkim vendar. Faleminderit. Tëndër, e që në ishte artit muzikor, për cilin të kemi në fjallën. Unë të le dhe një veshtrim, po i nga shkurtër sa zhime pak me i dmiqerë, me gjatë, e nëse keni bërim në zani, jo jo po e shkurtoj. Se ta ishi një të vetë, ta një ta shikjenë, ju ta morat. E ti, ta unë morat, ta i kishte që në Bilban, ta dhe unë morat, po jo që është gata. Pak gjatë. Një monografi e rëndësishme etnomuzikore. Dr. Fatmir Hysen Selimi, ansambli i këngëve dhe valleve Gurra Gjilan, 2011, faqe, syri preferon të bukur, gjuha të ëmblën, mendje të vërtetën, ndërsa veshje muzikën. Si moto e kam, Euripidi, thëtë. Ndonë se autori dhe profesion është mjek specialist i radiologjisë, mirë po duke qenë vite në radhë, dhe që si disa shoqërive kulturore, si kryetari Shoqërisë Kulturore Artistike Miq Sokoli, drejtori i Qendrës Pavarore Kulturore në Anamarat dhe së fundi kryetari i ansamblit të këngëve të valleve Gurra të Gjilanit, pas veprës me shqiptarët e Turqisë fitoi përvojën qelësin e diturisë, dëshirën e vullnetin dhe po na paraqitet me një vepër të re, me një monografi të rëndësishme etnomuzikore të titulluar Ansambli i këngëve dhe valleve Gurra të Gjilanit. Librin e fjalë me këtë titull simbolik, që vërtet simbolizon fillin burimor, rrjedhjen burimore të Gurrës së pasur, e cila duke qenë e udhëhequr nga njerëz entuziast e dashamirë të artit muzikor në veçanti dhe të këtë krijimtarisë bujore, këngëve dhe valleve popullore në përgjithësi nga ana tjetër, në kuadër të kësaj shoqërie kulturore të bëjë një numër të madh dashamirës entuziast të flakë dhe profesionistë të pasionuar të këngëve e valleve, duke punuar e vepruar me dëshirë vullnet, duke ndjerë me shpirt e zemrë, duke i shijuar këngët e vallet tona popullore, artistike me dëftarin në dyre të ngjeshur, e të pandër prerë, brenda dy dekadave, afirmuan për qëshri kulturore në përmasa jo vetëm rajonale, ndërkomunale, por edhe në përmasa mbarkotare,
e ndërkombëtare. Kudo që i qiti shtegu i dash, i mashrutës muzikore, dole në faqeparë. Si këtim, ansambli i këngë dhe valet të Gjilanit duke shfrizuar njëkosisht edhe traditën e pasër të një numrit të konsideruar të shoqërive ekzistuese kulturore artistike të mëhershme, masivizoi antarësimin e një numrit të madh të këngëtarëve e këngëtarëve, të valltarëve e valltarëve, si dhe rapsodve dhe instrumentistve, profesionalist në të gjitha instrumentet tona muzikore, duke filluar nga Defri e Tarabuku, qifte kontare, e që ende rrugën me nostalgji, admirim e respekt veçant në vistet e ndryshme që paraqesin një mozaik të rëndësishëm kontar në emërtimin e të cilave ende rrugët leksiku i pasivizuar i thesarit tonë njësorë. Si pas venerimeve të mija që atë leximit të dhemenshëm, në zora për fundim se vepra monografike në fjallë është shtruar, ndërtuar në katër shtylla, apo kapitull, si pjesë për përshet në interesi organike. Një, pjesa e parë, duke filluar nga faqa 3101, po autori kësaj monografie, si që tham edhe në fillim, ndonë se me profesion specialist i radiologjist, a ju shqen një dashuri të veçant ndaj artit, nga një anë, por edhe tregon një interesin veçant për të kaluar në historike nga në tjetër. Si popull kemi shumë pak dokumente shkruar për të kaluar në tonë, pasi kultura është njëra për elementeve që e përbëjnë një kam kras teritorik, gjuhës e institucionit psikik, dhe ne ka shumë shkutë artistike bërëpsur nga Shorlami, shkutë artistike zënë dajdimin nga Gjilani dhe tjera. E aja që e shquan e shqoqëri kulturore që ndronë në faktin, se ansambli Gurra ishte ndër shqoqëri të rralla, e cilë shpallosur vlerat e një filtat dhe autoktone të treve sonë, dhe të trojeve tjera shqiptare, sepse shumë në festimeve të tjera e takimeve të rëndësishme me veteran të arsimit, me shkëntare poet, kriju shpenior të anamorakës. Në këtë kapitull, gjejmë historikun e rëndësishëm të kësaj shqoqërie, duke filluar në nismat e themelimit, vërbimtarisë së pasur shtrirën gjeografike, por kjo shqoqëri organizoi edhe vetë festivale e koncerte, duke të upuar shoqëri kulturore a në banë trojë shqiptare, bënë shkendime, vizite, shëndërpërësime, përvojës, duke njërë publiku në Gjilanit me ardhin e qëtë mbarëshër muzikorë kontarë. Dë, ndërkash në ka me ilustrime, pra me fakte, fotografi, konkretizuse, sepse fotografia shpeshet, letë me te përse fjala, në përmjet pranis fizike e psikike të antarë kësa i shoqërije, në përmjet mozaikut ilberor të veshjeve e kostume tradicionale kombëtare, valëve e përdorimit të instrumenteve të nduar ndurta, shpallosur madhështia e bukuria e ansamblit të këngëve dhe valëve Gurra të Gjilanit, jo vetëm që regjistron vendin, kohën e shoqërinë, cilat shfaqin programe muzikore, por një punë të hyrë e të mirë ndaj e përgëzojnë autorin me urime e falënderime të sinqerta, që në dhërojë këtë vepër të rëndësishme me cilën e pastrojë literaturën tonë edhe me një monografi të nevojshme të mbështroshme e të muzikore. Ju faleminderit. Këtë që e tash, e tash se di plak e pytin i teatri. Sa kanë të ndim rajna vërteta? Për jo është ta kanë në kilometra. Jo, për është në të petishtë, dhe ka tërgishtë kanë. Në e dore ndesh, e në sy. Qëka të njësh mund me qenë rënë, qëka të ashojsh me sy e se vërtej. Unë e thash me vesh, thash ta të dhe apë t'ilin me sy dhe të si, dhe ta prjetër. Që se pari më të rejtë me mendin dhe më ngacmon pa mas, ndodhët në hyrje të librit ansabli këngëve valëve Gurra të autorit Fatmir Hysen Selimi. Autori bitëshën shpërfaq dokumentet të mungora, të cëmbora, të pashuaqëra për të kaluar në tonë, dhe kjo është njëra ndër arsyet kryesore cila e shtyu të apëtoj një përmledhe me fakte dhe dokumente. Një kusisht të realizoj një film dokumentar të prezentuar me imazhe mjaftërheqse, bince, nga cmuse, ku janë ruajtur imazhe të realizuara me kamerat të ndryshme nga këntar të një orë. Të gjitha imazhet zgjojnë nostalgji, tregojnë momente prekse të së kaluarës, të cilat për një moment rigjallin të shkuarën duke pushtuar të armën. Këthimi në një të kaluarën pak në gjyreshe është
mahnitës, sepse autori me përkushtim të madh grumbullon materialet të ndryshme duke i futur në montaj dhe krijuar një film dokumentar. Ana dramatike e montajit nuk ka nevojë të shfaqet, sepse edhe një montaj që mos të bëjë shumë anën dramatike të përmbajtjes mund të marrë një film në film një funksion të rëndësishëm artistik. Ai sigurisht nuk rrit tensionin e skenës, dhe aqë në pak shërbet për të shprehur stuitë e shpirtit. Ka vetëm një rëndësi formale, atë të një muzike dekorative. Për të qenë një pamje artistikisht e bukur, duhet të jetë me të vërtet e tillë, pasi bukuria e saj vizive ndikon në humorin tonë, si dhe në përmbajtjen e vete inkuadraturës, bashka se shpesh një lidhje të tillë nuk e vemi re drejt për drejt. Kulturën vizive, imazhet mahnitse, godasin si një metodë shikuesi televiziv, duke eliminuar kohën, ringjallur bukurinë sfiduese, mallëngjimin e dikurshëm, i cili duke treguar se asgjë e kaluar nuk humbet, por nevojitet kohë për ta fuqizuar dhe prezantuar. Por imazhe shumë të bukura të prodhuara nga inkuadraturat korrekte. Bukuria realisht e kalkuluar krijon një kornizë të pathyeshme. Rrezikon që inkuadratura të bjerë në palivizshmërinë e tablës së pikturuar, të largohet nga dinamika e zakonshme e filmit. Unë urej lëvizjen që zhvendos reshtat, thot bukuria në një sonet të Charles Baudelaire-it. Filmi është art, filmi dhe qëllimi i tregimit është mëse i qartë. I dëshiroj sukses jetë e gjatë në kriptarin e më të tjeshtë me autorit. Faleminderit. E shkojmë në skelë autorin e librit dhe filmit për disa fjalë të shkurtra. Nuk kam çka flas, domethënë. Çka kam pasur në telefon, i than këta. Është një insert këtu, në vitin 1993, atë ndëmaqi pa tarë për burgët 92, apo të pare, tash publiku fitur me kërku me të vave, kamerë atë ndëmaqi për Zyri Krasniqit. Ajo, asë një asë dy, ja realizoj edhe zbashku me të këndojnë edhe publiku i pranishëm. Ta një është një atë, farëm dhe nësë. Ziri, cili është vlerësimi juaj për këtë promovim të librit e pashtu dhe për filmin dokumentar që i kushtohet ansambrit të valve dhe këngëve Gura nga Gjilani? Pa, më fanë, sa shumë është një moment. I du bë të rëbojmë që i mali e zgjerim që ka nga përqenë. E që këmi në mu, jo në kam e. Jemi gati? Pa. Unë në mu. Zotri Neziri, cili është vlerësimi juaj për këtë promovim të librit dhe pashtu dhe për filmin dokumentar të autorit Fatmir Sevlimi, që i kushtohet ansambli të këngëve dhe valëve Gura nga Gjilani? Po, vlerësimi im është natyrisht shumë i lartë, një më së pari për shkakun se ka bërë përpjekje jashtëzakonisht e mëdha dhe të mundeshme për shkruar një monografi, e cila vjen rreth monografive më të mira të ansambleve të këngëve tona dhe të valëve. Për Gurrën, unë do të thoja se është fat i madh që kjo shoqëri kulturo-artistike ka pasur rastin këtë një monografi për punën e vet shumë vjeçare, për punën e vet jo vetëm për këngën dhe valën, po edhe për ruajtjen e traditës sonë të kulturore, po edhe për ruajtjen e shpirtit, të themi epik, të përpjekjen për liri dhe për bashkim kombëtar që kanë zgjatur shumë, sidomos këto në ndërrinë slave nga viti 1912 tek ne. Vepra dhe filmi natyrisht e plotësojnë njëra tjetrën, sidomos filmi, sepse filmi sjell pjesë do dokumentare në të gjitha festivalet ku mori pjesë kjo shoqëri amatore në Gjilan, në Rrëthim, në Moravë, pra në vistët e tjera shqiptare dhe në bashkë shqiptare, në vistët jashtë Ballkanit, pra ose në festivalet në Bullgari, në festivalet në Turqi, dhe mund të them se kjo shoqëri vërtet e ka merituar një monografi, e ka merituar një film dokumentar, dhe këtë me përkushtim e kreu pra autori cilin e përgëzoj shumë dhe përgëzoj nga zemra, sepse vërtet punë të tjela banë në mundim të madhë, po shpërblejnë, si kurse që në shtrasi sot, pra më shfaqen i përgërimit të librit dhe të filmit dokumentar. Dhe sa mendoni se ka arritur autori Sevlimi të përfshi aktivitetet që me vitet të tëra ka zhvilluar kjo ensemble? Po, unë mendoj se
përpjekja ti ka qenë e madhe, dhe e thash se ka qenë shumë e madhe, por natyrisht se një monografi kur nuk është në gjendje të përfshi një jetë të tërë të një ansambli, një jetë të tërë pra të përfaqësuesve më tipik të Moravës, të Karadakut, të viseve të tjera për rreth aty të krahinëve që ne i njohim, sidomos krahinë e Gallapit. Por megjithatë, si përpjekje është vërtet për çdo lavdat. Dhe mund të them se ky libër mund shërbej edhe si model për të tjerët, ndonëse janë bërë disa përpjekje për disa shoqëri kulturore artistike të këtë monografi, por megjithatë edhe kjo është një ato nga ato monografi që e plotëson atë mozaikun e monografive tona, cilat në të shumtën e herave na mungojnë në Kosovë. Faktor ky që e motivoi autorin për shkrimin e kësaj monografie. Libri është ndarë në tre kapituj, në nisma dhe manifestimet e ansamblit, festivalit dhe mil njohjet, si dhe shpërblimet. Në veprimtarinë e këtij ansambli, që nga fillimi përfshihet kryesisht pasuria etnomuzikore dhe etnokultura në përgjithësi. Vlerësimi im është natyrisht shumë i lartë, mirë më së pari për shkakun se ka bërë përpjekje gjallë zakonisht e mëdha dhe të mundemshme për shkruar një monografi e cila vjen në radhën e monografive më të mira të ansambleve të këngëve tona dhe të valleve. Për Gurrën unë do të thoja se është fat i madh që kjo shoqëri kulturore artistike tham ka pasur rastin këtë një monografi për punën e vet shumë vjeçare, për punën e vet jo vetëm për këngën dhe vallën, po edhe për ruajtjen e traditës sonë etnokulturore, po edhe për ruajtjen e shpirtit, të themi epik, të përpjekje për liri dhe për bashkim kombëtar që kanë gjatur shumë, sidomos këto në ndërgjegjësi slave nga viti 1912 tek ne. Vepra dhe filmi natyrisht e plotësojnë njëra tjetrën, sidomos filmi, sepse filmi sjell pjesë botokumentare nga të gjitha festivalet ku mori pjesë kjo shoqëri amatore në Gjilan, në Rrëthin, në Moravë, pra në visët e tjera shqiptare dhe mbar shqiptare, në visët jashtë Balkanit, pra, ose në festivalit në Bullgari, në festivalit në Turqi, dhe mund të them se kjo shoqëri vërtet e ka merituar një monografi, e ka merituar një film dokumentar, dhe këtë me përkushtim e kreu, pra, autori cilin e përgëzoj shumë dhe përgëzoj nga zemra, sepse vërtet punë të tila banë në mundim të madhë, po shpërblem, si kurse që është rasti sot, pra në shfaqen e përgjimit të librit dhe të filmit dokumentar. Dhe sa mendoni se ka arritur autori Selimi të përfshi aktivitetet që me vitet të tëra ka zhvilluar ky ansambël? Po, unë mendoj se përpjekja ti ka qenë e madhe dhe thash se ka qenë shumë e madhe, por natyrisht se një monografi kur nuk është në gjendje të përfshi një jetë të tërë të një ansambli, një jetë të tërë pra të përfaqësuesve më tipik të Moravës, të Karadakut, të viseve të tjera për rreth aty të krahinave që ne i njohim, sidomos krahinë e Gallapit. Por megjithatë, si përpjekje është vërtet për çdo lavdat. Dhe mund të them se ky libër mund shërbej edhe si model për të tjerët, ndonëse janë bërë disa përpjekje për disa shoqëri kulturore artistike të këtë monografi, po megjithatë edhe kjo është një ato nga ato monografi që e plotëson atë mozaikun e monografive tona, cilat në të shumtën e herave na mungojnë në Kosovë. Ansambli Gurra ishte një nga shoqëritë e ralla në Kosovë, e cila punoi me një përkushtim të madh deri në fanatizëm për të shpalosur vlerat e mirëfillta dhe autoktone të tribës sonë dhe trojve të tjera shqiptare. Pra, për mbledhje e fakteve, ka qenë mundimshme, sa i përket emra dhe emra të antarëve, se me kalimin e kohës e në ruar, po kem patur shënimet e gazetave, të kohës Bujku edhe rilindja të gazetave tjera, kem pas kaseta CD dhe kështu kem pas ma letë me grëvëllu faktografin për me bërë një monografi të tjilë. Mm-hmm.
Po, si e vlerësoni funksionimin e këtij ansambli me vite të tëra, dhe sigurisht që këtu keni përmbledhur gjithë ato që kanë shënuar aktivitetet që kanë zhvilluar këtu ansambli? Po, ka qenë vështirë, një kohë ka qenë shumë e vështirë. Ata kanë dhënë gjithçka për vetit. Në atë kohë, domethënë, për vitit 92 të tje, ata, sidomos këtë periudhë parë, ata kanë qenë profesionalistë, të vërtetë. Kanë dhënë gjithçka për vetit, çdo respekt merret për anëtarët, vajzat e tyre të zekuar. Domethënë, për një program, për një festival, për shembull, Prizren, 96-97, është dashur në shtruka 6 muaj. Me pas rezultatet nuk ka munguar, ku ka marrë pjesë dhura, ka qenë e para, pa diskutim kështu. Për shkak punës që kanë bërë. Tash në çfarë niveli raditet ky ansambël? Tash raditet vazhdon punën, po raditet në nivele ansambleve tjera, të cilat funksionojnë Gjilan, pe gurë skandalet e ansambleve tjera, Alba Folk dhe Gjilani, shumë që është dopsu pak ajo. Ai faktorin njerëzor, po prapë si ambasador folklorik ekziston. Këtu kisha dash me fizua dhe një të referendoj pa mos kishën katolikët të Kosovës, se dhe mos e periudën para luktës, edhe me erë masuktës dhe vitet e para, Zjarin Nikun nga Vidia, Abdulakim Ismailin nga Gjilani, edhe Shevqet Aliut, edhe të tjerë tash s'mund me rrimëllu gjithë, pa përgajnë e tyre në nuk ishim mund me funksionu edhe me arrit këtë sukses që kanë pasë. Si pas etnomuzikologut Recep Munishi, prania këti libri në cilën do bibliotek, do të jetë një plëtsimi mirë i njojës e curive kulturore të kohës, në të cilën ka vepruar dhe vazhdojnë aktivitetin ansambli këngëve dhe valeve gura nga Gjilani. E pra shikues të ndëruar, ishin këto gjitha materialet e përgatitura për emisionin e kësaj jave. Ju, për çfarë do vrejtë e sugjerim apo dhe kritik, mund të nashkruani në e-mail adresën tonë elektronike kulti@rtplife.com. E ne ju lëmë takim në po të njëjtë kohë të premte në orën 21:30. Deri atëherë, mirëmbrëmje.